Së rrisë bashku, tani është momenti i ekonomisë dhe analizave tona këtu në emision. Jemi bashkë me Angelo Aruni, kolegun tonë. Mirëmëngjes, Angelo. Mirëmëngjes. Dhe për të parë dhe për të komentuar disa nga ato që kanë interesante nga ekonomia, një pjesë të tyre ne i pamë dhe sidomos në të përditshme monitore, e cila bën analiza më të zgjeruara të tematikave ekonomike, dhe një pjesë të tyre do të analizojmë dhe në emision. Po për çfarë do të flasim? Le të ndjekim kronikën që Angelo ka përgatitur në mënyrë që të futemi pikërisht në temat që do të diskutojmë sot. Lajmi i zbulimit të naftës në zonën e Shpira 4 ngjalli shumë shpresa për industrinë e hidrokarbureve në Shqipëri, e njëkohësisht edhe për qeverinë shqiptare. Sigurisht është dhe një ditë e shënuar për rritjen ekonomike në Republikën e Shqipërisë. Nga testimet e para, kompania holandeze Shell njoftoi pritshmëritë për nxjerrjen e disa mijëra fuqive nafte të lehtë në ditë, edhe pse ende në një fazë vlerësimi. Rezultatet janë optimiste për vazhdimin e investimit qindra miliona dollarësh. Në kulmin e këtij investimi, nga aktiviteti shfrytëzimi do të gjeneroheshin miliona dollar në vit, së bashku me qindra vende pune për ekonominë shqiptare. Ky është projekti që shpreson qeveria në një moment kur energjia ka nisur të japë efekte negative. Nga Dikasteri i Infrastrukturës dhe Energjisë vijnë gjithashtu lajme të tjera. Bypassi i Vlorës ka përfunduar 12% të punimeve dhe pritet të përfundojë tërësisht në fillim të vitit 2021. Sa i takon bypassit të Fierit, qeveria i qëndron premtimit për hapjen e tij para nisjes së sezonit turistik. Kjo do të ndikonte në lehtësimin e trafikut të rënduar në qytetin e Fierit, një skenë që përsëritej çdo verë. Interesante disa prej këtyre lajmeve, por le të themi pra çfarë intereson publikut në shtëpi që Shell ka gjetur naftë në Shpirag 4. Si ma ndikon kjo mua ekonominë? Me që pritet të nxjerrë me mira fuqi naftë çdo ditë, faktin kjo është pritshmëria. Po unë çfarë fitoj? një pus naftë, jo, gjithsesi. Një pus, jo. Edhe është pak ende herët për të deklaruar kaq shumë optimist si shprehet qeveria shqiptare. Por në rast se testimet do të vijojnë të jenë kaq të suksesshme, të nxjerrin këto rezultate, mund të kthehet në një prej projekteve më të rëndësishme që do të mbajë ekonominë shqiptare. Për krahasim, sot industria e naftës në Shqipëri nxjerr rreth 18.000 fuqi nafte në ditë. Në ditët e mira kur ajo është duke prodhuar, kur çmimi i naftës është i përshtatshëm. Okay. Ndërkohë, Shell deklaron se ka një deri 3-4 mijë fuqi nafte në ditë. Pra është një rritje e konsiderueshme me 10-15-20% të prodhimit ditor. Po ta marrim me çmimin e sotëm të naftës, $62 për fuqi, i bie nga 40 deri në 60 milion euro në vit. Para të cilat futen në ekonominë shqiptare. Këto janë përmes taksave? Kjo është vetëm pjesa që na takon ne si ekonomi shqiptare apo është çfarë fiton Shelli, sepse natyrisht ata do të marrin një pjesë të naftës që nxjerrin, është aty. Po sigurisht, kjo është pjesa e tyre, ndërkohë nga kjo qeveria shqiptare merr pjesën e vet në prodhim, merr rentën minerare për 1% nga nafta e nxjerrë, sigurisht edhe tatim takset edhe vendet e punës që do të gjenerohen. Pra është një para që do të qarkullojë në gjithë ekonominë, le të themi. Pritet në një ulje e çmimit të naftës, flasim për ne përdorusit e automjeteve, mund të ndikojë deri këtu, deri në këtë pikë? Atëherë, sipas do të shkojë gjithçka sipas pritshmërisë. Po, sipas marrëveshjes, gjë e rëndësishme për sa i takon çmimit të naftës është që premtohet, u garantohet një pjesë, pak në pjesa e shtetit, të shkojë drejt rafinerive vendase. Çfarë do të thotë këto rafineri që sot mbyllen sepse nuk ka punë, nuk ka lënë të parë, duke u furnizuar me këtë naftë, do të arrijnë që të prodhojnë dhe të përpunojnë naftën e tyre. Dhe kjo për shkak të kostove të importit sigurisht do të jetë më e lirë, por nuk bëhet fjalë për në një shifër shumë të madhe, le të themi. Edhe nuk është se do të balancojë shumë naftën e importit. Sigurisht do vazhdojmë të jemi vend që importojmë naftë. U fol gjithashtu edhe për një cilësi nafte shumë më të mirë, ndoshta nga ajo që qarkullon deri tani. Po në fakt kjo është naftë lehtë, ndryshe nga çfarë nxirej deri më tani në Shqipëri, naftë e rëndë, ne dikur krenoheshim që kemi industrinë e naftës së rëndë. Faktikisht ajo nuk preferohet nga tregjet, për shkak se është më e pisët, është më e vështirë për shumë nevojë për shpenzim për ta rafinuar gjithashtu. Po le të themi këtë gjë tjetër që në industrinë e naftës në Shqipëri të nxjerrjes e përpunimit të saj prej vitesh janë bërë afera milionshe, ka pasur akuza e kundër akuza nga më të ndryshmet. Flasim pak për çfarë se një kompani serioze, siç është Shell, kompani holandeze, ndërkombëtare, le të themi se është rigjida ndaj, por që gjithashtu si thua ka prestigjin edhe mënyrën e të bërit punës, e cila e shkëput nga çfarë ka qenë deri tani standardi në fakt Shell
tani deklarojmë që ka ardhur në 2012 në po bën këtë investime, por faktikisht ka ardhur në Shqipëri që në vitin 1994 dhe u detyrua të largojë në 97-ën pas trazirave politike, pavarësisht se kishte bërë zbulime të rëndësishme nafte dhe sot do të ishte në zonën e Patos Marinzës. Pra do të ishte një investitor kyç në Shqipëri. Në 2012-ën erdhi si një kompani partner në investim, pra nuk ishte e bindur. Dhe për shkak të rënjes çmimit të naftës u bë aksioneri 100% duke bler kompanisë tjetër Petromanas kanadeze. Tashmë që është aksioner kryesor, edhe shumë serioz, kompani me prestigj, sigurisht krahas faktit që ne kemi një investim pothuajse të garantuar, ai do të nxisë edhe kompani të tjera që të vinë në Shqipëri dhe të interesohen për naftën, për shkak se ne kemi ende shumë bllokje të lira kërkimi. Pra, Shell ka 2-3-4 bllokje që në emërtime në mënyrë të tillë, ndërkohë janë një pjesë tjetër shumë e madhe e lirë dhe veçanërisht bllokjet e lira të kërkimit në det. Ne le të themi që është një emër shumë i madh dhe me reputacion, pra që mund të tërheqë të tjerë. Shell që nxjerr naftën në ngjyrën e Meksikës në vend jashtëzakonisht larg. Dhe kur mund të priten të ndihen rezultatet e para? Është akoma herë gjithsesi. Atëherë faza e testimit pritet ishte një fazë 2-vjeçare, që do të thotë që do duhet edhe rreth një vit, pastaj do të jetë një fazë pilot që do të eksperimentohen puset e para, sepse normalisht duhen gjetur ato vende ku garantohet një prodhim më i lartë, do të thotë. Kështu që të paktën 3-4-5 vite do të duhen deri nga prodhimi tregtar. Më dhe një kuriozitet të fundit fare. Shpirak 4, pra, siç quhet ky. Ku ndodhet eksaktësisht? Ndodhet në qarkun e Beratit. Në qarkun e Beratit. Atje jemi pra ti po flas. Okej, shumë. Do vizim pak, me që jemi në Berat, le të spostohemi pak drejt jugut. Është duke ardhur zonja Zotri, është duke ardhur Vera, ju premtojmë edhe pse mund mos duket gjithmonë kur shiu bie. Vera do vijë. Dhe është koha atyre kur zakonisht ne qëndrojmë për orë të tëra në fier, për të shijuar atë mrekulli që është fieri, në atë pritjen e gjatë të bypassit të fierit, e cila është vrastare, po themi, për sezonin turistik. Gjithmonë ti bën pyetjen dhe thua kur do mbaroj vallë, kur do ndryshoj. Kryeministri më mbaj mend se e kam shënuar dhe futur në xhep, tha që ky do të ishte sezoni i fundit, që i bie që ky sezon i ri pra ne të kalojmë bypassin e fierit të hapur. Është kjo realisht? Po, faktikisht ai bëri një premtim përmes një statusi në Facebook që në gusht të vitit kaluar dhe qeveria vazhdon ta mbajë atë premtim. Pra, edhe ditën e sotme qeveria thotë që para datës 1 korrik 2019 do të hapet bypassi i Fierit. A do të hapet tërësisht ai? Kjo është ajo pyetja. Por besoj se mundësia më e madhe që të hapet me një korsi dhe të vazhdoj lëviza dhe të lirohet disi qarkullimi. Pra, rrafte gjata ndoshta nuk do të kemi në brendësitë qytetit të Fierit, ndoshta mund të kemi pak rrafte më të shkurtra në këtë bypass të ri që po ndërtohet. Vërtet do të ishte një lajm shumë i mirë, duke patur parasysh edhe sezonin dhe pritshmëritë që kemi të gjithë për të udhëtuar në jug sa më shpejt, por që besoj edhe bypassi i Vlorës ndoshta nuk do të shikojmë rezultatin kaq herët sepse do kohë, apo jo, por gjithsesi është në projekt të qeverisë. Bypassi i Vlorës parashikuar të përfundojë në fillim të vitit 2021. Të dyja vonesat me këtë bypass, të cilat duhet të kishin përfunduar prej vitesh, paktën prej 2 vitesh, janë si pasojë vonesave të izjaturat procedurave dhe kemi një kompani italiane se rinisim nga konstrukcioni e cila shpalli falimentin, vënoi punimet dhe angazhoi qeverinë. Nisima ishte kontraktuar për të dyja këta bypasse. Po, ajo kishte edhe për në Fier, edhe për në Vlorë. E mbaj mend që vitin e parë se rinisima kapituloi, po themi falimentoi apo diçka, dhe këto mbeten një kalvar gjykatash derisa arriti një. Po në fakt kishte realizuar vetëm gjysmën e punimeve në Fier, edhe deklaronte ajo 12% të punimeve në bypassin e Vlorës, ndërkohë që puna në terren dhe matja në terren realizuan që ishin shumë më pak, dhe pikërisht për shkak se partner në këtë projekt ishte edhe Bergji, Banka Europiane e Investimeve, sigurisht qeveria nuk më vepronte me atë shpejtësi dhe duhet përzgjedhur kandidati dhe fituesi në një mënyrë me procedura më të zgjatura. Prandaj kemi pasur më tepër procedura sesa punime pra në këtë rrugë. Është vërtet. Dhe në Fier tani punojnë të tjera kompani. Më pas në Vlorës tani ka Gener Dyshi që duhet të jemi për transparentë publikun, është kompania më e këtij televizioni, ata do ta përfundojnë këtë bypass për të Vlorës. Si do të ndikojë kjo në po themi ekonominë e vendit atje?
në mbarimin e saj, sepse edhe në Vlorë gjithashtu, nga rruga transballkanike, pastaj kalimi mes përmes qytetit, tek tuneli, gjithashtu ka qenë një kalvar tjetër. Si do ndikoj ky bypass në shpejtimin e... Atëherë, së pari për ata që ndoshta nuk e dinë, nuk janë familjar me projektin, se ku do të kaloj rruga, që nga përfundimi i autostradës Levan-Vlorë, do të kalojmë në veri të Vlorës, se nuk do fundemi brenda në qytet, për të dalë në fshatrat Babicë dhe Kaninë, por jo në afërsi të detit, 1-2 km nga deti. Pra do të shmanget qytetin. Do të shmanget tërësisht qytetin dhe do të bashkohet me rrugën ekzistuese vetëm në Rikum-Sarandë. Aty do jetë bashkimi. Aty do të jetë bashkimi. Ndërsa për sa i përket Fierit, të cilin do ta kishim përmendur, nga rreth rrotullimi i famshëm ku tani shifet që janë ende duke u kryer punime, do të dalim pikërisht në lidhjen me autostradën Levan-Vlorë për të bërë një rrugë gjatë e pa ndalur, të themi, deri në Vlorë. Super. Mirë. Do të presim pak po gjithsesi. Kur presim që të përfundojnë në 2021, 2021 dhe në Fieri është premtuar këtë herë. Një korrik ose do të hapet. Të paktën Fierin ta shijojmë ndoshta. Fieri, se Fieri ka qenë ai që na ka munduar më shumë. Shumë mirë. Dal gadal, mbasi edhe këto gjëra do të zgjidhen, shpresojmë vërtet, do të ishte shumë mirë. Paktën për ata që lëvizin dhe duke patur parasysh sezonin veror. Nuk ka asgjë më të rëndësishme për një vend se sa ndërtimi i rrugëve, nuk ka mënyra se si zhvillohet. Po për në rastin e Fierit, le të themi që ndoshta nuk është kaq avantazhuar, për shkak se kemi 10 biznese të cilët operojnë në rrugën ekzistuese, pavarësisht se ne nuk na vjen mirë në ver të presim në rrugë të gjata, atyre bizneseve u bën një punë jashtëzakonisht shumë të madhe. Ndryshe nga Vlora, e cila është një qytet që themi që mbahet vetë, është self-sustainable, pra nuk ka nevojë për këtë fluks automjetesh që kalojnë aty çdo ditë. Ti thua që kishte një fart mirë për Fierin vet, po themi. Sepse sillte trafiku i madh që po, por nga ana tjetër ti marrim gjithmonë në peshtim bansin në peshore gjërat, do të jetë një përfitim për bujqësinë, pasi do të lëvizim më shpejt mallrat bujqësore si në drejtim të Tiranës, ashtu edhe në drejtim të jugut të vendit. Absolutisht. Shikojmë edhe impaktin që do të sjellë, por le të shpresojmë që vërtet në një korrik ta shikojmë të realizuar këtë bypass i cili është dëshiruar nga shqiptarët, do ta themi këtë gjë sepse është vërtet. Mirë. Sa më shumë rrugë. Jo, unë realisht u bën kaq vite që kam folur për atë bypassin e Fierit sepse ishte diçka që ti e shikoj si ajo luga që ta themi ndonjë, por nuk mund ta hash dot, sepse po bëhet, do të bëhet, edhe shikoj dhe nuk bëhet asnjëherë, por më në fund shpresojmë kjo të jetë hera kur baron. Mirë. Kaq për ekonominë sot, Angela, faleminderit. Faleminderit.